Gveting chung ni men hao. Në emisionet tona ne kemi sjell her pas here shprehje idiomatike nga gjuha kineze, gjithashtu edhe mendimi filozofik të Kinës, me anë të cilave ne jo vetëm që rrisim njohuritë e gjuhës kinezishte, por mësojmë edhe nga kultura, filozofia e këtij vendi kaq të mrekullueshëm. Si gjithmonë, unë kam kënaqësinë të jem në studio me sinologun Ilias Pahio. Ni hao, profesor. Ni hao, Irida. Gveting chung ni men hao. Nuk e di sa prej këtyre shprehjeve dhe idiomeve që ne kemi mësuar, ke fiksuar ti të paktën ndoshta jo në kinezisht, por në shqip? Ajo që mua më ka mbetur në mendje është me gjarprin. Ajo gjarprin. Është shumë e bukur madje. Tienzu. E kam ndarë edhe me miqtë e mi, sepse ishte një shprehje që nuk e kisha dëgjuar asnjëherë. Shumë e bukur, histori shumë e lezetshme. Eksakt. Kemi mësuar disa prej tyre. Kemi mësuar hër puthun, edhe kjo është një shprehje shumë e bukur që vjen nga filozofët kinez. Që harmoni, por jo uniformitet, y guo tien qin, dhe më dhënë, bas shiut vjen djeli, huash tien zu, që sa për e përmendi, që është vizaton gjaprin dhe ishton këmbët, tu i një tan qin, tu i një tan qin, edhe kjo është shumë e bukur në fakt, të luash në hartë për kaun, për buallin. Edhe kjo është shumë e bukur. Në fakt, të gjitha këto shprehje që ju i përmendët janë shumë të bukura, njëra më e bukur se tjetra dhe kanë kuptim, historinë shumë të bukur dhe që pavarësisht kohës se kur janë thënë për herë të parë, janë aktuale edhe në ditët që ne po jetojmë. Pikërisht, nuk i humbet vlera. Pasurinë e gjuhës kineze, edhe pasurinë e gjuhës kineze. Eksakt. Sot me çfarë do ta nisim? Sot kam menduar që ta nisim me një shprehje, me një thënie të Konfucit. Është një filozof kinez më shumë se 2500 vjet përpara. Edhe shumë i njohur në vendin tonë. Shumë i njohur dhe për cilin unë personalisht, ç'është e vërteta, unë e kam shumë për zemër këtë filozof. Është një nga filozofët dhe mendimtarët më të shquar në gjithë historinë shumë shekullore të Kinës. Është themelues i doktrinës konfucianiste, e cila për më shumë se 2000 vjet ka pasur një rol dhe ndikim të jashtëzakonshëm në gjithë organizimin dhe qeverisjen shtetërore të Kinës, në mënyrën të veprurit dhe në mentalitetin jo vetëm të kinezëve, por edhe të gjithë Azisë. Shpreha që unë kam zgjedhur për sot është Xuejer pu yen, kui jen pu juen. Sa bukur, mund ta thuani edhe një herë? Xuejer pu yen, kui jen pu juen. Që në shqip të thotë të jesh i pangopur së mësuari për veten tënde dhe i palodhur në mësim dhënje, ose kur mos u mërzit duke mësuar vetë dhe asnjëherë mos u lodh duke mësuar të tjerët. Gjithashtu është një shprehje shumë interesante, shumë e bukur, është marrë nga libri Analet i Konfucit, me anë të cilës filozofi i madh u drejtoi studentëve të tij që ta kishin si moto udhëzuese në jetën e tyre. Konfuci, i cili ka jetuar në periudhën e pranverë vjeshtës, shquaj për eksperiencën dhe metodën e tij të mësimdhënies dhe shpesh diskutonte me studentët e tij probleme nga më të ndryshmet, i ndihmonte në zgjidhjen e çështjeve të vështira dhe i inkurajonte të formohen si njerëz me integritet moral, me virtyte të zëshme e studios. Mësoni pa ndërprerje, përsërisni ato që keni mësuar dhe njihuni me trajat, ju thoshte Konfuci studentëve. Përsëritja është mëma e dijes. Pikërisht. Kjo ishte porosia që ai në çdo leksion i jepte studentëve të tij, studentët të cilët adhuronin për mënyrën e tij të mësimdhënës, ndërsa Konfuci u përgjigje me modesti Xuejer pu yen. Ku i jen pu yen? Pra kur mos u ngop, duke mësuar vetë dhe mos u lodh duke mësuar të tjerët. Shumë bukur. Është një shprehje në fakt që ka vlerë të jashtëzakonshme dhe aktuale, njeriu tamam nuk ka ngopur me dijen, sado madje dihet edhe shpreha e relativitetit, që sa më shumë të dish, aq më pak e di që di. Kështu që nuk duhet të ngopesh asnjëherë me dijen, por ajo që është më e rëndësishme, thotë mos u lodh edhe duke mësuar të tjerët. Edhe duke mësuar të tjetër, duke transportuar dijen, gjithashtu është e njeriu duhet të jetë të njëjtën kënaqësi. Është edhe një vlerë e shtuar për njeriu. Absolutisht. Nëse ti merr dije, por edhe të dish ti japësh ato dije. Shumë bukur vërtet. Mirë, kjo ishte shprehja po them filozofike. Që zgjedhur dhe nga një njeri aq i madh sa Konfuci. Do ndalemi në këtë moment në një idiom, çfarë ke zgjedhur?
ne kemi përmendur disa idioma, sa po përmendem dy prej tyre, kinezët madje kanë një fjalor me shprehje idiomatike, dhe idiomat unë do t'i konsideroja edhe si perla të gjuhës kineze, janë me të vërtet shumë të bukura dhe s'është më e rëndësishme, ato të gjitha shoqërohen me një histori gjithashtu shumë të bukur. Dhe kjo e bën të veçantë. Të veçantë. Sot unë kam zgjedhur Dzoma Kuanghua, vështron lulet hipur në kal. Vështron lulet hipur në kal. Në Shqip, fjalë për fjalë, po të shqiproj, i shpreha që do t'i afroj më tepër, është i bën gjërat shkeleshko, ode i hedh një sy për ciptasi, ose i shikoj kalimti. Pra nuk thellohesh, thjesht nuk thellohesh. Si gjitha idioma, si shtash, dhe kjo ka një histori. Dhe kush është historia e kësaj? Historia e kësaj është që jeton të dikur një djalë, Qaraman, i cili me gjitha të ndronë të martohej me një vajzë të bukur. Për këtë ai pajtoi si lajmës një person të quajtur Huahan, i cili gjeti një vajzë të quajtur Yeqin, që e kishte hundër me defekt kjo vajza. Por me mendimin që dhe ai lajmësi kishte mendimin që ti martonte të dy këto të dy të rinj, pra, kështu që ai u tregoi atyre vetëm anët e mira të njëri tjetrit. Takoi të dy të rinj, por ju paraqiti vetëm anët e mira të këtyre dhe jo defektet që ato kishin. Ditën e takimit ai tha djalit të hypte në kal dhe të kalonte nga porta e vajzës. Kurse vajzës i tha të qëndronte te porta, kokulur me një lule në dorë, sikur po shifte lulet. Pas takimit, dy të rinjt mbetën të kënaqur me njëri tjetrin dhe vetëm ditën e dasmës ato e pa njëri tjetrin që qeshin realisht. Megjithatë ato qeshin me të madhe me këtë truk të lajmësit dhe përfunduan të lumtur, i mençur. Nga kjo histori, sepse sigurisht ai duke kaluar nga majt kalit, sigurisht nuk e pa fokusua, po ashtu dhe vajza duke bërë sigur shifte lulet, nuk e pa ato. Nga kjo histori ka dalë edhe shpreha, pra Dzoma Kuanghua, që i referohet atyre që i kalojnë gjërat shpejt e shpejt, që shohin përciptasi vetëm pamjen e jashtme, pa arritur të zbulojnë detajet. Më pëlqen shumë sepse është shumë e vërtetë dhe aktuale sot. Tek ne kanë ndryshuar pak teknologjia, janë njerëzit që komunikojnë nëpërmjet një kompjuteri pa u parë asnjëherë. Dhe normalisht e shfaqin veten në ato lloj forme më të mirë se nga që janë në të vërtetë. Jo vetëm aq, nëpërmjet kompjuterit kanë edhe mundësi ta rregullojnë, të bëjnë fotomontazhe nga më të ndryshme. Shumë që edhe ato duhet ta mësojnë këto shprehje para se të marrin vendime. Shumë bukur. Përpara se ne të ndajemi me miqtan, ndalemi pak tek fjalët e reja. Fjalët e reja. E para është shprehja e Konfucit. Syger pu jen, ku i jen pu jen. Mua më duket shumë e vështirë, po e provoj. Provoj. Syge er bu jen, ku i jen bu jen. Bugjen. Kur mos u mërzit duke mësuar vet dhe asnjëherë mos u lodh duke mësuar të tjerët. Dzoma Kuanghua. Dzoma Kuanghua. Vështron lulet hipur në kal. E bukur. Konfuci është Kunzë. Libri analet. Lun yu. Hër puton, po përsërisim edhe shprehje që ne kemi përmendur në emisionet e tjera, HR butun harmoni dhe diversitet. Hua shë tjenzu, vizatojnë gjerpërin dhe ishton këmbët. Të është mirë që ta mbash mend edhe në kinezisht. Hua shë tjenzu. Tu i një tanqin. Luaj në harpë për kaunës, për buallin. Qëngjy, janë idiomat. Këto ishin për sot. Këto ishin. Unë të falenderoj. Qëse mbanë mend gjysmën e këtyre, do ishte mirë. Do ishte shumë bukur. Unë dua të falenderoj edhe për këtë dritare dije që sjell në emisionin Mësoj Kinezisht. Faleminderit profesor në radhë par ty. Atëre, i themi miropafshim edhe këtë radhë dëgjuesve tan, djegësve tan. Dhe të takohemi javën e ardhshme.